Dalta dhe Çekiçi janë ndoshta dy mjetet më të rëndësishme për të skalitur gurin. Por ato mund të mos hynë në punë nëse nuk ekziston talenti dhe pasioni për të krijuar vepra arti me shkëmbind pa formë. Një prej njerëzve që në moshë të mitur herët, kur ishte 6 vjeç, e deri më sot i ka kushtuar jetën gdhendjes së gurit, është Dolor Bakalli nga qyteti i Korçës. Po, aktiviteti im ka nisur që në moshën 6 vjeç në lidhje me gurin. Kuru kam që një fëmijë i vogël, vija në shkollë dhe vija dhe atje në jun sa mësonja ato qëfar më mund të mësonja nga jemi. Me pak fjallë ju e keni të vjedhur, jo se e keni pasur trashëgimi. Jo, unë trashëgimi ja kam në fëmijë, qunit tim, vajzës time e të vogël, do më thënë gdhendin që të gjithë, pjesë e jetës time. Unë kuto që shkoj marrë me vete. Dhe zhdo vend të botës që u vete, i marrë me vete. Ajo është identitet. Unë identifikoj veten me ato, çfarë unë bëj. Edhe mund të më afroj njerëzit mundësira, ndryshe me fjalë. Jemi të lodhur. Deltat për gdhendjen e gurit i mban me vete edhe kur nuk është në punishten e tij. Përshtatshëm për të gdhendur. Guri më i përshtatshëm është ky gria, është guri maskopojës, por është edhe ai viziu atje. Çfarë të veçantë kanë këta gur? Janë të punueshëm, janë të punueshëm dhe të fuqishëm ide i rezistojnë kohës. Ideja jonë është të rezistoj kohës, kur të vim ne pas 2000 viteve përsëri në jetë, çto do jenë këtu? Do jenë këtu në ato misalë. Ja u kanë bërë prindërve të mi vllaret, prej guri komplet. Dhe ata janë ati nuk lozin pik. Atje. Do jenë ati gjerë të ekzistoj planeti. Kur të prishe planeti, në teatrën e dhe ato të shumë. Si është shmimi i gurit? Për ju që e blinë si artist. Shota, i gurit, unë njerë e zgjedhë gurit nuk mund të marrë do të shumë. Të vetën e njerë, do të do marrë shumë. Unë do të zgjedhë gurit, edhe për atë do të paguaj. Për atë që unë më mushë këtë një tingull të jetë si zile, ato të paguaj, nuk e paguaj unë. E paguaj klienti, u thjesht dove të zgjedh, të e japë si produkt klienti, të e mundro të të rikë, kjo është arkitikët, po do si tru. Por klienti normalisht duhet të ndjeti kënaqur. Po klienti ti do të japë për garanci, për të rjetën, të mos prishet edhe që ti do të ndërtosh. Puna i siguron para, por edhe kënaqësi. Të dyja në shumicën e rasteve i ka marrë jashtë vendit në turne të ndryshme, apo edhe i ka kontraktuar për punime. Kështu që ne nuk ndihemi fare të vlerësuar. As nga shteti, as nga privati, neve qajmë, unë personalisht, me forcat e mija mendore dhe fizike. Të gjitha këto i kam bërë vetë, qëfar e në shikon dhe qëfar kam bërë analizua njët, jam falë pasaj punës time të përdiqme dhe të përkushtua nga me gjezi në datë. Keni udhëtuar jashtë dhe keni parë këtë diferencimin mes Shqipërisë, edhe artistit jashtë. Pa tjetër, unë shkoj gjitha ndaj në të botë. Edhe... Kërësish ka vajtë në Greqi këto kote fundit, në Agioros, në Malë të Shenjtë. A ti më ka bërë përshybe të madhe mënyra se si ata më tretonin mua, për ka adhëm një mjeshtë, të theshim. Se unë faktik isha mjeshtë. Edhe ndihem shumë i blerësuar. Kur vjetë të pudhdore një burë një qinë vjeqarë, kë vjetë të pudhdore, ti ndihesh, më thënë, jo thjesht blerat monetare,
Çfarë më jep ti mua nga nga kënaqësia shpirtërore? Si i kolçar që njeh mirë çdo detaj të qytetit të tij, Dolori nuk i kursen kritikat për restaurimet që janë bërë gjatë viteve të fundit në qytet. Këtyre që bën kaldremët, të korë që e kemi të freskët. Mua personalisht që dita bëj një kaldrem, nuk më dhanë akses. Përëm një metër katëror të zgjidhnim në, një usa tjetër një, dhe të zgjidhme atë kush do t'jetë ai kaldremi që do të ndërtojmë me korqën. Jo thjesht, ajte që e ke tender 20 putja. Por e ti mi e mundësin mua që unë të konkuroj i barabart me se barabartë. Pra unë do të bëhe një metrë katëror, a 2 metrë katëror, dhe një tjetër do bëhe 2 metrë katëror, dhe një tjetër, kur gjithë me kamera. Dhe nga këto do më ditë që ata të zgjuarit dhe arkitektët të këti vendit. Sëse do zgjedhim këte mo, jo si eshtime, ne? Po të dikuj tjetër, po të kishin parin. Ka dreja më shkuj që kam bërë këta. Ne po vartuan 7 milion euro. Që ato poronohen për ditë, poronitet, guri, se ti nuk e zgjodhe guri, se që e zgjedhu këtë guri që nuk u mërë, këtë si zile, që ozi bërë këtë, këtë nuk prishet. Braktisjen nga shteti ndjen edhe Dolori, aq sa tashmë mendon edhe largimin nga vendi.